Urbanizimi i lagjeve në qytetin e Durrësit është një nga sfidat e humbura për bashkinë. Premtimet për zbatim projektesh në të gjithë qytetin kanë dështuar të realizohen në këtë qytet, ku ajo që vjet re është mungesa totale e vëmendjes. Rrugë të shkatëruara, ku gropat janë prezente kudo, nuk është as pak vështirë t'i gjesh në Durrës, pasi i has në çdo lagje të qytetit. Një e till është edhe rruga shumë pranë tregut të fruta perimeve. Pamjet e marra sot nga operatori i televizionit Adrianet tregojnë imazhin se si të gjitha rrugët që kryqëzohen rreth tregut janë në gjendje skandaloze, me gropa, pa trotuare dhe të mbushura me ujë. Këmbësorë që shihen të zgjedhin rrugën me kujdes ndërsa ecin. Këto janë pamjet që përcillen nga kjo zonë, që nuk është në një pjesë periferike të qytetit, por ndodhet shumë afër qendrës së tij.